Atëherë, quhem Sara Paçuku, jam 21 vjeç, vim nga Mirdita, banoj në Tiranë. Pjesën më të madhe të fëmijërisë time kam kaluar në Puk me gjyshin dhe gjyshen. Disa nga pasionet mund të them të mia janë volejboll ose më saktë çfarë preferoj më së shumti të bëj. Janë të luaj volejboll, të dëgjoj muzikë pafund, e adhuroj. Të pikturoj gjithashtu më pëlqen. Vazhdoj studimet e larta për menaxhim biznesi te Kolegji Universitar i Biznesit. Jam në vit të dytë. Për familjen mund të them jam goxha e lidhur me motrën. Kam dy motra dhe dy vëllezër. Më së shumti jam e lidhur me motrën që kam këtu, ndoshta nga që jemi rrit bashkë, më shumë dhe tjerët janë shpërndar pak. Jam një karakter mjaft i fort, kam shumë vetbesim. Jam pak nevrike. Kam vënë mua të ndjej gëzim, do ishte diçka lidhje me familjen ose një arritje e imja, ndoshta diçka që e kam preferuar me kohë ta arrij. Kto kryesisht. Gjithmonë kam pasur shumë dëshirë të arrij të bëhem një femër e pavarur, domethënë gjithçka ta arrij vetë dhe me forcat e mia, të punoj fort. Një nga dëshira që kam është që pse jo të krijoj një biznes timin, të kem një biznes timin, për cilën edhe po vazhdoj shkollën. Kismet. Tjerë, nuk mund të cilësoj ndoshta një moment eksakt, por mendoj duke parë përpjekjet e prindërve të mi, do me thënë për të na arrit, për të na krijuar si njerëz, gjithmonë na kanë ushtruar, mund ta përdor ndoshta si fjalë, këtë idenë për të punuar fort, për qenë njerëz të drejtë, për qenë njerëz të mirë, kupton, mos i hym në hak askujt. Dhe mendoj se kjo lloj gjëje ka ndikuar dhe vazhdo të ndikoj deri tani dhe do ndikoj në të ardhmen tek unë si njeri. A do quaj sekret nëse do e tregoja? Kështu që kur jam vetëm në shtëpi, më së shumti preferoj të shikoj filma dhe seriale, të dëgjoj muzikë. Pse jo të rregulloj ndonjë gjë kështu te shtëpia. Atëherë nuk mund të them që kam pasur momente shumë vështira, por disa faza, mund të them që unë kem qenë më rënduar psikologjikisht, ndoshta rreth moshës 18 dhe 19 vjeçe. Është edhe ajo pjesa e ndryshimit, si njeri je duke marrë, dhe me karakteri po formohet, dhe nuk e di sakt se kush je, çfarë do, nga jeta, nga çdo gjë domethënë. Do ju thoja me shumë bindje dhe ta besojnë të gjën vetvete që sado e pa mundur të duket që nuk do kaloj, po shkon shumë keq, do kaloj, gjithçka kalon, gjithçka bëhet më mirë, rëndësi ka që të bësh ndryshimin tek vetja si fillim dhe pastaj gjërat jashtë patjetër e sigurt që do ndryshojnë. Pra ndryshimi nis nga vetja. Për shtypja e parë që marrin është jam shumë e egër, jam me ndjenjë madhe, gjëra të tilla. Në momentin që krijon një bisedë me mua ose thjesht një përshëndetje, në momentin që buzqesh ndryshon, domethënë komplet përshtypja. Realisht jam nevrike, marr flak shpejt, por jam shumë pozitive si njeri. Më kupton, nuk është se kam këtë pjesën të jem xheloze direkt për dikë, të kem zili dikë ose të flas keq gjëra të tilla, nuk jam. Jam shumë mundohem t'i afroj njerëzit, jam sa më pozitive dhe sigurisht që pasi i njoh dhe unë të tjerët, mundohem të përshtatem me vibe-in e tyre. Kështu që në rast se ju duken pozitive, duhet kontrolloni veten ose negative.